Përshëndetje nderuar të rishikues, ju ndiq në intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Rasti fundit i vdekjes së ish pjesëtarit të UÇK-s i dënuar me burgim të përjetshëm në rastin Alfa, Rigjel Qerimi, i cili nuk arriti të dëshmojë pafajsinë e tij në këtë rast, ndezi në dritën e kuqe për atë se në çfarë kushte po trajtohen të burgosurit në burgun e Idrizovës. Këtë javë do të kërkojmë më shumë përgjigje se në çfarë kushte vuajnë dënimin të gjithë të burgosurit. A kanë ose jo mjekimin e duhur? Në çfarë gjendje është ambulanca e burgut? A është e njëjtë pajisur me të gjitha pajisjet e nevojshme dhe medikamentet e nevojshme? Do të flasim për kuadrin mjekësor i cili këtu po angazhohet dhe në sa turni i njëjti punon. Do të flasim po ashtu edhe për menaxhimin, për sfidat dhe përpjekjet e autoriteteve për të ndryshuar gjendjen aktuale në burgun e Idrizovës. Për këto dhe shumë çështje tjera, për gjithë më të kohësishme do të na jep drejtori i ri i këtij institucioni, Recep Parajepi. Mirë se takojmë zotë Recepi. Mirë se erdhët. Faleminderit për vizitën. Faleminderit edhe juve. Më lejoni në fillim t'ju asqaroj rregullat se kjo intervistë zgjerohet sot, pra ditën e njëjtë, transmetohet të dielën në Brëmje, ritransmetimi është ditën e hënë pasdite, ndërsa ajo që vlen të theksohet nga ana ime është se materialit nuk i bëhet asnjë lloj prerje dhe ndërhyrje, kështu që llogaritni veten sikur jeni live. Nëse jeni gati mund të fillojmë. Po, si jo. Atje. Recep Parajepi, 36 vjeçar, funksionar i Alternativës, i emëruar si në postin e drejtorit të burgut i Idrizovës prej me datë 27 vjetor vitin e kaluar, magjistër i psikologjisë. Vini nga sektori i arsimit, nëse nuk gabojnë, 9 vite keni punuar si arsimtar, mësimdhënës në fakt, dhe 4 vite nëse nuk gabojnë si ushtrues detyre ose si drejtori i një shkolle fillore, dhe po ashtu keni qenë edhe ish kandidat për kryetar të komunës së Vrapçishtësh, nëse nuk gaboj. Po, po, pikërisht ashtu është. Ç'ne këtu, zotëri Recepi, çfarë do thotë kjo për opinionin, për publikun, se ju jeni më i miri, i më i duhuri, i cili premtoi zhvillim dhe përmirësim të kushteve ose të gjendjes aktuale në burgun e Idrizovës, apo thjesht keni përfunduar këtu? Ja, fillimisht më lejoni të ju faleminderoj për vizitën. Besoj se kjo intervistë do kontribuoje, do na ndihmoje neve si udhëheqësi patjetër që të ballafaqohemi me sfidat, ku qëllimi im kryesor është të përmirësojmë kushtet në burgun cilën ne përfaqësojmë. Sa i përket pyetjes sa jemi më i miri, padyshim se jo, këtë nuk e them nga modestia, po më është më së vërtetë, po ndonjëherë rrethanat, ato valë të jetës, siç themi, të bien këtu apo atje, varësisht se si është puna. Më lejoni të bëjnë një elaborim fillimisht për e asaj se si erdha këtu dhe urna. Po, po, urna. Okay. Nga viti 2017, unë 9 vite kam punuar në sferën arsimit, si mësimdhënës, më pas të në vitin 2017 isha kandidat i Lëvizjes Besa në komunën tonë, në komunën e Vrapçishtit atje, si kandidat për kryetar komune, nuk arrita të kaluj në raundin e dytë, dhe në raundin e dytë indimova kandidatit të Aleancës për Shqiptarët, dhe kështu nga i moment, nga pasi që ai edhe i fitoj zgjedhjet nga emrimi si kryetar komune, unë u emrova si drejtor i shkollës së mesme në Negotin. E vetë një shkollë mesme në komunën e Vrapçishtit. Ju pyes këtë, zotëri Recepi, sepse para se të futemi në brendësi të temave që kam përzjedhur për këtë intervist, duhet të kuptojmë si une, si opinioni, se a jeni ju me të vërtet keni ardhur me plan program të qartë? A kishit ju dëshirë të vini këtu nga sektori arsimit? Apo dhe në më intereson plan programi, premtimet e juva, juaja në lidhe me këtë institucion, sepse, të themi realisht, është vinin nga dy sektore ndryshme. E qartë, ajo që e lidhë, që ndërlidhen nga dy sektore, përshkak se në disa drejtori, për shembul për të marrë një post, një pozicion të tilë, pa që të duhet edhe pregaditja profesionale. Dhe këtu ajo ishte. Njëri aspekt ishte për shkak se çështja e përvojës, besoj se kryesia e partisë kanë shqirtuar këtë detajisht, dhe pjesa tjetër, pasi që përmendët edhe vetë se vinë nga sfera e arsimit, ku kam qenë edhe në shkollën e mesme 4 vite drejtor, dhe pjesa tjetër është për shkak se unë jam psikolog dhe si psikolog mund të ndihmoj në këtë fushë, në këtë institucion. Më tregoni se si po menaxhohet aktualisht burgu më i madh në vend, pra burgu i Idrizovës, dhe më pas do më tregoni se cili është vizioni ju, i cili vizioni juaj në lidhje me përmirësimin e kushteve. Më tregoni mirë si po e menaxhoni. Realisht jeni një muaj diçka. Ne fillimisht po, një muaj diçka, shumë i recekët. Ne mundohemi të bëjmë maksimumin, bashkë me ekipën të cilët e kemi zgjedhë, për mënyrën e funksionimit, ne mundohemi të bëjmë maksimumin, mirë po për një kohë të shkurt, ndoshta efektet nuk shihen, si nga vetë të burgosurit, po edhe nga populata, por vizionet dhe plane. Vizionet dhe plane këtu ka shumë.
Mirë po, fillimisht me thënë drejtën ne ballafaqohemi me shumë sende kruciale të cilat duhet përmirësim të mënjëhershëm. Cilat janë ato? Për shembull, si problem më kyç e kemi dhe shumë të rëndësishëm çështjen e shërbimit mjekësor, po ashtu edhe përmirësimin e ushqimit, cilat janë dy nëse mund të quaj segmente të cilat urgjentisht duhet ndërmerren dhe kemi ndërmarrë masa për cilat besoj se do të folim më pastaj, cilat duhet bëhen përmirësim. Po më staj ka edhe shumë me shumë punë tjera, pa dishim. Më të regoni që tash aktualisht për këtë në muaj diçka, si po e menagjoni këtë burgun e Drezovës? Po, në tonë... Sini në kryet këti po, institucion? Pa dishim, në tonë ne munduemi e fillimisht duhet të pa tjetër të theksohet se është një periudhë e shkurt kohore dhe ne munduemi të njihemi me të ambientohemi në kuptimin asaj se munduemi të njohim ende punët, për shkak se ka lëshmëri të punëve, për dallim nga ku isha, kuptohet, dhe në atë drejtim ne mundohemi të ambientohemi dhe dita ditës të bëjmë përmirësim aty ku mundemi. Më tregoni, zotëri Rexhepi, se në çfarë kushte aktualisht vuajnë dënimin të burgosurit në burgun e Idrizovës, si keni punë këtu në lidhje me ata? Fillimisht duhet të përmendim se burgu kemi disa objekte të burgut dhe në pjesën e re të burgut kushtet nuk janë edhe aq të këqija, nëse mund të themi, por në pjesën tjetër padyshim se ka vërejtje të serioze, për të cilat duhet të intervenuar. Dhe për të cilat, sidomos për pjesën e ambulantës, është një objekt ku padyshim kemi marrë hapa konkret e kemi realizuar një plan projekt për të cilin nëse nuk do na ofrohen shumë mjete nga sankcionet, edhe pse na është premtuar diçka e tillë, atëherë kemi kërkuar edhe ndihmë nga ambasadat e huaja, si ajo amerikane, gjermane, po edhe spanjolle. Mbani mend këtë fjalë se para se të vazhdojmë në për kushtet, të gjitha kushtet, edhe aspekti shëndetësor, edhe te kuzhina, edhe te kushtet në përçeli, do të shkëputem pak nga kjo temë edhe do t'ju pyes se cila ishte arsye që vdiq që arsye e vërtet që vdiq i burgosuri në rastin Alfa ish pjesëtar i UÇK-s Rexhel Çerimi. Zine, kjo është temë shumë e ndjeshme, për cilën në fillimisht nuk kam dashur edhe të prononcohem, për shkak se edhe para se marr këtu, kam pas bindjet dhe qëndrimet e mia në lidhje me disa raste të burgosurve, një ndër ato është edhe rasti i të ndjelit të Rexhairit. Unë me thënë të drejtën një ndër piksynimet edhe ardhjes këtu, më udhëheqin me menaxhimin e këtij institucioni ka qenë në fakt përmirësimi i kushteve të gjithë të burgosëve. E ne veçanti në disa raste të cilët mos themi kemi pas si me përzemër. Të ndjerin rreqaj para se me fillu të raste dhe ke arsyeja edhe pse është spekuluar shumë nga qoftë nga partitë opozitare, po edhe nga ata të cilët kanë dashur të lëvdrohen me kinse me çka kemi bën në lidhje me rastin e të ndjerit. Më lejoni të shpreh atë takimin e parë që e kam pas në ditët e para, mos them në ditën e dytë me të ndjerin, ku më ka lënë një përshtypje të zakonisht të mirë, për shkak se kishte dy kërkesa. Njëra ishte ndër ato që e veçoj, ishte kërkesa për komplet grupën apo shokët e qelis, ishte kërkesa e përgjithshme dhe kërkesa tjetër individuale ishte kërkesa e vet personale që vizita t'i ketë pak më të gjata, vizitat personale. Që dhe aja mundësota e realizota, kishit mundësi? E tash, e para ndërlidhet më aspektin shëndetësor, që me nënkupton për të gjithë të shokët e krahut të burgut, ashtu e mërodhë, nërsa pjesa tjetër atë më njëherë, ishte e realizueshme dhe pa tjetër pa dëshim më njëherë ju realizueshme. Se më njëherë ti ka pas të kufizume, ba e gje shumë, gogja shumë vizitat, apo ka pas jo, probleme? Jo, nuk mund të them se i ka pas të kufizume, kohën e kërkoj pak më tepër. E cila gjë neve si institucion nuk kërkon kush e di çfarë ndonjë dokumentacion të veçantë dhe lejon më njëherë. A ka pasur kërkesa të tjera në të kaluara nga ish drejtorët e këtu? Sigurisht se kemi pas. Të burgosurit mendë dhe gjithmonë në vazhdimësi kanë kërkesa. Nuk e di më saktësisht tash kërkesa, për shkak se unë në kuptohet, nuk kam qenë atë periudhë, jam më i kryer të thras në periudhën kur jam unë. Po, sigurisht se ka pas. Më tregoni se çfarë ndihmë mjekësore u dha të ndjerë Çerimin në momentin e alivanosjes në banjë. Në momentin e sigurisht para ka pas disa pjesë të dëmtuara ku gjak derdhje, ajo pjesë dhe ndihmë e shpejt aq sa mund të japë personali mjekësor të cilën e kemi këtu, për cilën duhet padyshim përmirësim. U do flasim më së miri. A kishit ju mjek kujdestar në atë moment? Po, kjo vlen të përkëcohet për shkak se sa jam këtu kemi pasur edhe disa raste tjera më urgjent dhe raste si zakonisht kur janë më të rënda, që hetohen si janë më të rënda, ato si zakonisht thirrim ndihmën e shpejtë dhe
dërgohen në spitalin. Tash si ka qenë momentin alivanosës kartë, mjeku ku dhe star këtu, që keni pasur dhe më pas më vogë? Jo, kështu kemi më të qartë dhe më precis në që e flasim, për shkak se në rastet e tila është pa çështje serioze nga vetë shokët e qelisë. Dhe është thirrur kryeshefi policisë, fillimisht gardiani kryesor, i cili ka qenë në atë moment kryeshefi policisë rrugtimi, e keni parasysh se si shkon, jam informuar, hierarkia jam informuar unë, dhe natë, me thënë të drejtën, janë thjerë të janë thyrë të gjithë rregulloria e shtëpisë, për shkak se ndjeri është dërguar në spital, rrugës për në spital, që mos humbet kohë në atë Po, do të flasim edhe për dërgimin e ti në për spital, po mu më intereson këtu, doktori e ka vizitu, mjeku e ka vizitu nga dikma e shpet e cila para prakisht e keni thirur, apo e keni pas doktorin këtu në atë moment? Nuk e kemi pas doktorin të. Nuk e kemi pas? Nuk e kemi pas, mos bje kontradiktor me atë që thash më herë. Nuk e kemi pas, dhe ajo është një handicap, një problem tet i madh aspekti shëndetësor. Sa kohë është dashur që të vijë mjeku dikma e shpet për t'i dhonë ndihmën e parë mjekësore? Dhe gjani, ndihmën e shpet... Ose ndihmën e dytë, se ju thëtë se ndihmën e parë i avan të burgosurit, shokët e qelisë. Dishfar, në varët tash periuda kohore... Se plasi për një jetë të humbur, i cili gjdo minutë është i rëndësishëm për të mbijetuar në këtë rast. Pikrisht, tash, mërësisht, ajo është nuk është në sektorin tonë, nuk është në ngerencat tonë. Përsa kohë ka ardhë? Po, thirja ka qenë më njëherë. Kohët, tash, për qenë më precisë... Flasim për 20-30, 40-50 minuta, përsa ka ardhë, ndihma e shpejtë? Ndihma e shpejtë, për shkak se takimi është bërë dikun të tu në Gjorqje. A, ajo është takimi parë? Ajo është takimi parë, sa ata desha të potencijë më herët, për shkak se deri rrugës për spital me vetur zyrtare është dërguar. Që me qëllim më sumbet ko, ati ka qenë edhe qëllimi. Më tregoni se sa kohë, sa ishte kohë zgjatja e këti momenti, momentin e alivanosjes dhe dërgimit dhe takimit? Dikund nga përshkak se i vizitovën shokët e burgut më njëherë të nesërme, dikund ato e përshkojnë 15 minuta. 15 minuta. 15 minuta, prej momentin e alivanosjes? Prej momentit, po. Deri kur jeni në autos... 15 deri 20 minuta, deri në takimin... Me qëvar automjet e keni dërguar? Me vetur zyrtare. Tonën që e kemi këto. Nuk është autoambulancë? Jo, nuk është autoambulancë. Nuk keni autoambulancë? Jo, nuk kemi. Pse, zotri Recepi, nuk ka ki burgë me i madhë? Më fani që ju drejtojmë kështu, unë e di se një muaj në këtë post, pse burgu i Drizovës me përmbi njimi të burgosur, nëse nuk gaboj, nuk ka siguruar dheri tani një autoambulancë për të këtila rast? Pikrisht, kjo është një ndër problematikat më të mdoj që të ngon këtë institucion, dhe në këtë dyrtim ne kemi bo një hap, mos të më hap konkret, edhe pse presim shumë shpejt rezultate. Tash me Ministrin e Ri, Bekim Sali të Shëndetësis, ne kemi bo disa takime, ku çështja edhe në konsultim me shtëpinë e shëndetit, me drejtorin e shtëpisë së shëndetit, problemi është pak më i gjerë se sa e mendojmë ne. Për shkak se edhe jenë munduar në formë pikash të rritën, të gjithë të interesuarit nga këtë moment shkizoj edhe këtë emision të bëja apel tek të gjithë mjekët, të cilët duan të kontribuojnë dhe të punojnë njëkohësisht, le të vinë dhe lirisht dhe mund të amundsojmë atë si vend pune. Përshka pëse, realisht nuk ka të interesuar mjekët të cilë duan të vinë të punojnë. Nuk është që është që vetëm se kësi institucion nuk mund të asiguroje. Fundi-fundit edhe mendima në njëzit të tjilë mund të bëjmë, por është që është që e ekipit e stafit mjekësor. Dhe në këtë drejtim kemi munges të stafit mjekësor. Jo se nuk ofrohet nga institucionit përkatës. E kam fjallën, pse nuk ka burgu i Drizovës 24-7 autoambulancë? Do të plasim më vonë edhe për ekipin mjekësor. Pse, diri tani, a nuk ka pasur kërkesën nga paraardhësit e ju e këtu për me siguru një autoambulancë në të këtila raste? Nuk mund të supozoj, nuk e di, nuk kam më informacion, hapat konkret, më parë, a janë marë, po nuk janë marë në këtë drejtim, vetëm se duhet të nërlidhi çështjen se stafi mjekësor, edhe nëse kemi një autoambulancë, nëse nuk ka kushtaj pëndimën e shpejt, nëse nuk kemi staf mjekësor, prapa t'i thirem, është e kotë. Po është e kotë edhe thirja që përbohet tani, duhet dikush t'i mare, t'i jape urdhërë që t'vinë, që kjo është idea? Nuk mund t'a detirësh, mund t'ja marësh. Qëfar ju tha Bekim Sali në takimet e? Jemi duke bërë për pjekje që atat mjek, më që ma konkret dhe më i sakt, atat mjek të cilë do t'vinë dhe punojnë, të gjednet një metod, një mekanizm, që të pagohen më tepër, në front të pikave, se si e kanë pagesën, që me qëllim të ketë interesim që të vinë punojnë në burgun e Drizovës.
Problem gjithashtu kemi shumë të rëndësishëm, jo vetëm me mjekun e përgjithshëm, por kemi edhe me dentistin. Po e di, do të flasim pak më vonë. Sa për ta, kam edhe dy pyetje në lidhje me të ndjerit qerimi. A mendoni zotëri Recepi se do të ishte më ndryshe në rastin e qerimit në qoftë se ai do ishte i dërguar në spital me autoambulancë dhe me ekip të përmbushur, të plotësuar mjekësor ku supozohet se ndaj atij do të fillonte çështja e reanimacionit në kohë e jo të pritet siç ndodhi në këtë rast të takohemi, të takon të takohet deri qerimi në automjetin e veturës e cila fare nuk është e përçarshme për një të burgosur i cili ka pas sulm ose çfarë do lloj. Do të thonë, a mendoni se do të ishte më ndryshe të paktën reanimacioni të fillonte? Se janë tema të ndjeshme të cilat ndoshta nuk diskutohet. Padyshim tashmësim në në këtë rast siç e përmendët edhe vet, padyshim është rast i ndjeshët. Ne nuk mbajmë shpirtin me zosht. Është dikush tjetër që e cakton ato. Po, a do kishim pas ndikim? Pa tjetër se do kishim pas ndikim. Unë nuk dua as të në atë kuptim të politizohet dhe të flitet për këtë, jo se vetëm së është rast i ndjeshëm. Por, pa dishim, nëse do të kishim ekip mjekësor si që duhet, do të kishim ambulancë dhe gjitha kushtet e nevojshme, pa dishim se sot besojmë se do të ishë në mesin tonë i ndjeri Rexhajti. Po pikërisht për këtë arsye dhe unë po ju pis, nuk është për ta politizuar, por thjesht është që të parandalojmë ose për ta ndryshuar gjendjen auto. Juve këtu ju duhet, sipas informacioneve të mia nga zyra e avokatit të popullit, ju duhet një ekip të plot mjekësor dhe autoambulancë për të këtilla raste që të parandaloni, të numëroni viktimat e të burgosurve. Kjo është pyetja që dishim. Unë ju rastësisht e shfrytëzova dhe potencoj në një herë. Do ta ndihmonim. Është rast human e një mjeku të vjet të ndihmoj. Bëj apel nga kjo mision prap që të kemi njerëz të cilët shprehin gatishmëri, mjek konkretisht që të ndihmojnë në këtë drejtim. Se me të vërtetë është mëse një vështë. Sa të burgosur deri tani kanë ndëruar jetë në qelit i Drizovës, dhe të cilat ishin arsye, a ka pasë zotëri Recepi rastet të tila si të ndjerit qerimi, i cili me vones ka shkuar, se ne nuk e dim, ne jena jashtë, edhe tani që inqizojnë në këtë intervist, jemi jashtë të themi oborit, ose gardhit të burgut, nuk e na qase si është atje, po supozohet, a keni pasë raste, a ju ka një formuar, me sigurisht keni pasë pra një dorëzimi. Kemi pa tjetër, kemi informacion se unë dhe të përmendi nëse me lejot nga vitit 2017 deri më sot, po i ledzoj... Sa është numri përgjithshëm njërë? Numri përgjithshëm është 34 personat të cilat kanë ndruar jetë nga në burgun këtu, nga vitit 2017 deri më sot. 34 persona. Vit për vit, si e keni statistika? Po, në vitin 2017, 12 vetë, 2084, 2097, 2025 dhe 2026 persona. A e dina arsyet pse kanë ndërruar? Arsyet janë nga më të ndryshme, po shumica janë me sulm në zemër. Sa dërgime drejt në spital keni brenda një muaj, dy muaj, sa ka rastet të tila të cilat kanë nevoj për të shkuar në spital? Të shumët, jo. Besoj janë të shumët. Janë të gjithat e arsyeshme? Shumica janë të arsyeshme. Dhe ashtu, bë një qmos me me auto, me veturat e, me automjetet e burgut i Drizovës, ashtu i qëni. Do me thënë, nuk ka. Jo, thirim dimën e shpejt, po ta është qimit... Pa dhe njësa 20 km dhe riktu është pak. E di, jo, rastet më të rënda, cilët hetohan, ne mundohan edhe të rendin e shpis të themë, me qëllim që të kemi efekt në atë që e bëjmë. Po, në varet prej rastit. Rasti nuk e ndajnë. Ke rastet më të rënda, bëjmë intervenim, kuptohet më shpejt. Edhe pse ke gjithë çka intervenon. Kush është fajtor për vdekjen e Recepit Qerimit? Në fakt, ose ta formulojmë ndryshe, a duhet të kërkohet përgjithësi për këtë rast? Për mungesën, për të gjitha gjërat, ku duhet më ia drejtu gishtin për këtë rast? Pikë, fillimisht kjo më, si drejtor. Ndoshta mund vije absurde, po këmbo pak në drejtim që kushtet mjekësore që jenë në nivelin e duhur. Pa do kishit mujt ju për një mujt, për 2-3 ditë, 2 javë me siguru autoambulancën? Unë kretë këto hapa që i mora, janë hapa të cilët kemi bo, pa deri kësa nuk ka asgjë konkrete, edhe unë gjej një pjesë të fajtë. Pa mërësisht se atë natë kemi bo maksimume. A kanë të burgosurit mjekimin e duhur mjekësor me që se dhe përmendet ju? A e kanë mjekimin e duhur?
Si mund ta me një fjali të themi se... Jani, Burgu Idrizolës numëron një numër, ka një numër të konsideruar të burgosur. Tash të folim të jemi pak më atrat. Dhe në krejt këtë numër duhet staf shumë i gjërë mjekësor, shumë i madhë. Sa është stafi aktual? Ty tre, janë bashkë me tre persona, bashkë me dentistën. Qëfar lojtë doktorëve, një dentist edhe tjetër mjekë? Dytë përgjithshëm. Dytë përgjithshëm. Motër medicinale, infermjerë? Një, vetëm një. Vetëm një. Me nga sa orë punën ata? A janë në orar të plot, apo janë? Nga tetë orë. Nga tetë orë. Do me thonë veç një turnë. Qëfar bëhet në këtila rastën, dytën, tretën, drimi dytë i tretë? Kjo është mungesa, kjo është problemi. Ne duhet 24 orë, atë që e përmendu dhe të më herët, nëse nuk duhet arim 24 orë, atëherë une faktikisht dështojnë këtë drejti, dështojnë këtë iniciativë. Duhet 24 orë që, përshkak se janë 1200 të burgosë. Dhe problematikat shëndetësorë janë nga më nëndryshme. Dhe nëse nuk kemi një dhe tjilë, është e këtë flasim rrë një shka tjetër. E kam prioritet dhe piksinim të arim këtë. Dhe dhe është zotë i sa më shpetë do kemi rezultate konkrete. Jo dhanë garanca se do t'i ndimojnë? Më dhanë garanca, pra ne edhe foli atë sigur të të nëjëmëse. Më tregoni se në qëfarë gjendje është edhe ambulanca e Burgut. Thojnë se, në raporte që i kam lexuar unë paraprakisht për këtë intervistë, thuhet se ambulanca është bukvalisht nuk di a duket si ambulancë, pasi që mungojnë shumë se. Më tregoni, më përshkruani detajisht se në qëfarë gjendje është ambulanca e Burgut. Në ditët e para, pasi mora detyrën, vizitova gjithë pjesët e Burgut. Në të gjithë teritorin, nëse mund të cëmë të Burgut, dhe pjesa e cire më ka traumatizu mësë të tepërmi, ka qenë pjesa e ambulatës. Përshka kësë është në gjendje, nuk përkon me kohën, katastrofale, nuk ka asë kushtet minimale. Unë nuk e di se qëfar është bërë më herët, nuk mund të prejudikoj, mirë po, dhe si rezultati asaj, ati dëshprimi, unë nga nesër filova dashë urdhër që të realizohet një projekt me të cilën do të mund të bëjmë ndryshime. Dhe fillimisht që më drejtu drejturisë sankcioneve, ku nga të kuptohet, përshkak se ne jemi buxhetar të dorës ditë, të sigurojmë mjete, dhe hapi tjetër ka qenë, kam kërkuar ndihmë edhe nga ambasadat, ajo Gjermanisë e Amerikës, Gjermanisë dhe Spanjës. Qëfar lloj të ndihmës? Lloj të ndihmës, qëfar do të qoftë mund ndihmojnë? Përmirësojmë kushtet e atij objekti, përshkak se janë katastrofale. Është mirim. Mungon, është, të themi, në kush në gjendjet mirë, murët, ambient... Asë gjënë nuk ka, nuk ka një element që mund të thosh, kjo është, dhe vazhdojmë dhe shka tjetër, gjithë shka. Dhe për mendimin tim, e objekt dhe të rënohet, bëhet njëri. Nuk ka hapsir tjetër për të... Ka hapsir, ka hapsir. Teritori Burgut të Idrizovës ka dikun 160 hektarë si përfaqe, dhe ka hapsir, bëhet, mirë, po janë procedura, janë... njësër procedurës të cilët duhet të dirit të rritë. Kur thënë ambasadat dhe drejtoria se do të mund, për sa kohë do të mund të ndimojë në lidhe me ambulancë? Une faktikisht, javën që shkojnë va këmë dërgu projektin. Qa përfshin e projekt? Gjithë shka. Rreth ambulancës? Është projekt i detajuar, gjithë shka. Gjithë shka, do të të... Pra dhe i them, kostoja e ati e projekti është sa me ndërtuar një objekt të ri realisht. Po, nëse nuk do mund të bëhet nga mjetët të cilët unë kam një, e kam sumën se që ka mund nga diturje e sankcioni mund nga lejë, po se disa është e vudës, atë janë një është simbolike, po s'paku të bëhet diçka në një ndryshim. Tani në pamundësi që shteti të regulloj këtë qështi, ju tani kërkoni vetë vetiu në për ambasada, mjetën është të kuptova mirë, për të përmisuar, sepse e kini thonë si piksinim ambulanca dhe aspekti shëndetësor. A me ndoni se do të realizoni? Diçka dhe bëhet, pa tjetër. Nuk do tjetë në atë gjendje? Jo, nuk ka shansë. Me tregoni se sa psikolog, psikiatr dhe ginekolog janë angazhuar këtu, edhe pse me ndoni se nuk janë angazhuar, po... Nuk janë angazhuar, nuk janë angazhuar. Nuk ka asni psikolog, psikiatr edhe ginekolog? Nuk ka, nuk ka, fatkesish nuk ka. Cile është arsye që shpesh keni probleme, më kanë në Tiranë, me dërgimin e të burgosurve për vizit të specialistët në për të këto, të kontrolët të specialistëve në ginekolog dhe të stomatolog? Thojnë, ankohon, zotri Regjepi, se një mision gati pa mundur është për të dërguar për kontrole specialistë ose subspecialistë në pse, qa është problemi?
Dizoni, që jemi të realtë, në këtë drejtim kërkesat që janë të realta, të arsyeshme të burgosëve, mirë po, kur vim puna ke ndjekje e procedurave, ajo është pak problem. Është pak problem, dhe në këtë drejtim kemi qalosje, po shpesim të realizujme dhe këtë. Mirë po, nuk do të thotë që as pak nuk punohet. Spaku, jam, në periudën kur unë jam përgjegjës, punohet në drejtim. Punohet, ka dërgesa, po. Edhe njerit i këthem numrit, 1200 burgosur. 1200 burgosur, dhe kërkesat shëndetësore dhe tjera e nga më të ndryshme. Jo, unë kam informacion tjetër në lidhe me këtë mos dërgimit, të themi se është në lidhe pandemia edhe bërja e tamponave ose testeve COVID. A është kjo arsye, keni problem për t'ja bërë? Kjo është një ndër arsye, Mirë po, edhe ndjekje procedurave edhe në bëm problem. Po sa, të Recepi? Me për cjellje, gjoni, ndërlidhen një gjërat. Nuk mundet një pacient të dërgohet vetë në spital. Ka procedur, ka është pa qeter stafin sigurisë duhet të ndjekë. Nuk është vetëm se dhe marim dhe i dërgojmë në spital. Që është qëtë sigurisë, atë bëgjitha e në të burgosë. Sigurisë, veturave, të jenë ma shumë pacient të burgosë. Pikrisht. Dhe ju, si pozoj se, ju, dhe me thonë, regulli këto është që të mlidhen ma shumë pacient, besaj. Ju se të mlidhen pacient, po, masandej, edhe që duhet të kemi, të paralembrojmë, të bëjmë termine, nuk është aqelet kjo. Në drejtim punohet dhe dërgohen, nuk dhe thotë se nuk punohet, pa duhet ma shpejt. Dhe duhet shumë të gjithë, është fakt që duhet, se secili ka probleme në veçën dhe cohë. Tamponave COVID, testeve COVID, kush i pagun, kush i ban, ju apo si është? Ne, pa dishim se ne. Sa pare shpenzohen për testet COVID, nëse keni bërë deri tani? Nuk kam informacion sakt, po në varsisht prej numrit, në varsisht nuk kam informacion. A mjekët të cilët punojnë për një 8 orëshin, nga sa kontrole i bëjnë në ditë? Më varësisht sa është nevoje. 5, 7, 2, 12, më varësisht... Jo, dishtë të me thënë, a ja dalin që ti vizitojnë këtë? Ja dalin. Atë sa munden, papë thëmë, ja dalin atë sa munden, përshka pëse... A është të vërtet se gjatë natës, duke që ju nuk e përmendet, po kam informacionet që të cilat më kanë briferat këtu, se... gjatë natës, si që dhe përmendet faktikisht dhe ju në me rastin e qerimin, se faktikisht të burgosurit janë shëndëruar në thojza si mjekë edhe japin ndihmën një një qetrit. Dhe më intereson, përveç kjo a është e vërtet, dhe më intereson edhe pjesa e medikamenteve që nuk i përmendet të ambulanca, apo të nënkuptojmë se edhe medikamente edhe ilaqet e barna mungojnë atje. është fakt që mungojnë, por nuk do të thë që nuk ka. Ka? Po mungojnë, përshkak se shërbimet mjekësore janë nga më të ndryshmet. Medikamentet duhet të gjithë llojet të përfshihen, pse jo, mirë po nuk i kemi të gjithë. Ato që na lejohen, ato janë. Ata të cilët duhet të marrin për shembull terapi për që janë varur nga lëndët narkotike, çfarë bota sigurisht i kemi? I kemi, pa dishim si i kemi. Se thonë se vetëm kafetinë në algin ka pas kam. Jo, nuk është e vërtet. Jo, ato i kemi. Ato janë dhe nëse keni mundësi dhe ko, shkojmë në vendjarje dhe i shofë. Lejën e drejtorisë se kemi vetë për këtu, nuk mundëm i partej me kalu. Më tregoni se sa është riziku, kër i përmendi nevojat reale të burgosurve, sa është riziku për vetvrasjet e pacientët të cilat kanë dëmtime mendore, po ashtu? Për riziku është i madh, rastet të tila dihen... Sa dëmtime të tila kena për vetvrasje? Por vetvrasje, që jemi sinqertë, sa jam une nuk ka pasë tentime, po ka, me smundje psikike, ka të tijem, mirë po në këtë periud kohore, atë sa jemi në këtu, nuk kemi hasë. Sa është numri qelive që i janë të themi që kanë mikë edhe lakshti? Numri qelive janë disa, tash me thënë dhejtë nuk i kemi numruar, përshkak se nëse një qeli ka një problem tjetër, a balafaqot me një problem tjetër. Gjdo qeli mungon diqka? Paka shumë po. Dhe në lidhje me këtë, qëfar të ndërmerni? Në lidhje me këte, ne fillimisht jemi njoftuar me gjithat qelit, paka shumë, nëse mund të themi, dhe varsisht nevojës ku është dash dhe mundësive, në basë mundësive tonë, atësa kemi pasur, ne kemi marrë në një hapë konkret,
për mi kun qëfar përmendet, ose diçka njashme, ne kemi reagu, atë sa mundemi, mirë po janë objekte të shumëta dhe nivojat janë... Në qëfar gjendje është paviloni A, pjesën e grave, ose pjesën e 2, 5 dhe 8, dhe pjesën e mbyllur? Thojnë se është në gjendje të mjerueshme, madje, madje, si disa është e vërtet, thojnë se është mbyllur. Po, mbyllur është, edhe atë desha ta përmendoj se nuk funksionojnë si paviljon, është shkaku i kushteve, është shkaku se nuk janë kushtet funksionale për, për të punuar. Kur themin kushten, çfar nën kupton, çfar nuk ka? E çfar ka te ato të cilat vë mungojnë ka diçka brenda qelive? Nuk të bëjmë një krasim. Mbi 90% të kushteve tash nga më të ndryshme nuk ka. Nuk ekzistojnë kushte, mos të minimale për, për funksionim. Dhe parashtrohet pyetja së drejtëpi, si do ta mbrojnë shëndetin e të burgosurve me këto kushte rrethana, me mungesën e ekipit mjekësor dhe kështu me radhë. Si do t'ja bëjmë me këta njerëz? Me këta njerëz, ku edhe qëndrimi kryesor i një drejtërie në rast të tillë është përmirësimi i kushteve. Ne do të mundohemi me forcat tona të luftojmë atë që e përmenda jemi buxhetar të dorës ditë. Atë sa do kemi mundësi, qëfar është primarje... Do presim mëshirën e shtetit për jo, na? Jo, në asë një mënyrë. Në asë një mënyrë, jo rastësisht potencova dhe përmenda rastin e ndihmës që kërkova nga vetë ambasadat e huaj. A e mani me shumën e projektin për autobus? Po, 19 milion denar është, i ambulantës, 19 milion denar. Nëse deboj këtë qështje, këtë problematik të alarmante, personalisht, nëse dhe shpresoj se do hasim, nuk do hasim në vend shurëdër, edhe nga institucionat qera të shtetit, ku ne shohim të arsyeshme dhe kërkojmë ndihmë që me qëllim të kemi rezultat në këtë drejtim. Sa para nevojitet për të rregulluar, renovuar pjesat e dëmtuara ose pjesën të cilat qelit të cilat vëmungojnë ka diçka? Sa para nevojitet na keni bënë plan? Nuk mund të përcaktojmë shumë saktë, për shkak se kemi objektin e ri kur pas një apo dy viti pas funksionimit kanë filluar ca plasaritje. Do thotë nuk mund të kemi një total të shumë se sa mund të kushtojnë renovimet të këto çështje, për shkak se... Sa vite është e hapur ajo pjesëre që ka dëmtime? Dy vite ka. Dhe për dy vite është dëmtu? Po. Dy vite ka plasaritje të serioze në mes të objektit. Dhe me thonë nuk është bërë mirë. A në nevojitet ndërtesa të reja, objekte të reja, apo renovim? Qka është ma kolaj? Disa objekte ka nevoj për renovim, disa objekte për ndërtesa të reja. Dhe sa mund të themi se sa përqindje janë në funksionon të borgu, dhe më thënë të qerive, sa është e mbyllur, sa hapsire janë të hapur, të borgosur, të kohen vendosur? 90%, nëse marim me përqindje, 90% është funksionale dhe mund. Sa është numri mesetarit e borgosurve të sistemuar me një qeli? Se thënë se ka edhe shumë të borgosur me një qeli. Dikund 5. Sa duhet jetë? Një eventualisht di, në kushtë normale, po. Është i minë kërkuar në burgu. Sa të punësuar keni aktualisht këtu? Nga sigurimi nga policë të burgu, faktikisht janë apo gardianë 225, 50 janë civil dhe di funksionerë, zëve në drejtori dhe une. Dërthot janë pak a shumë për 1200 të burgosur? Është pak, mos tem shumë pak. Edhe sa për afërsisht nevojten? Për afërsisht edhe 100 persona. A ka pasur këtu konkurse për punësim? Këtash jemi në hapje në konkursit të ri dhe shpesojmë që dhe në ambiratohë. Kërkesat tona, vërsisht nevoja. Mune e di se ka pasur dhe kërkesat tila, për nuk e di qëfar është? Ka pas edhe me herët kërkesat, pa dyshim. A e në realizohat të konkurse? Jo, atë sa duhet, në minimum. Zëtri Regjepi, a do të ndryshoni ndoshte edhe menin e vakteve ushqimore për të burgosurit? Nuk është e thënë të ndryshot mënyja e vakteve, po mënyja të jetë me pasur. Jo vaktet, po mënyja të jetë me pasur, nësë jemi qartë. E këtu ndërlidhet edhe diçka tjetër. Në ditën e parë, prapo i këthema saj për shtypjes parë, kur vizitova zhinën, ishte, më stëmë në gjendje të mjerueshme, po optimale. E qëfar nënkupton kjo? Për shumë në kemi nevoj dhe munges të mjetëve për punë. Që nuk kupton me automatizëm edhe kuzhina apo menyja nuk është atë që pasur sa duhet qëtë, përshkak se nëse nuk i ke mjetet, nuk mund të pregadisës ushqime të lojlojshme, nuk mund... Hajde këshu, qëfar u gatuot të bërgosurve, qëfar hajnë për mëngjes darket e drek? Po, si zakonisht ushqime të leta,
Croissant, diçka e till. Edhe tash menyn... A ma shpirti me croissant? Jo, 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 për mëngjes. Unë fillova nga mëngjes, si pas i par. E po, ushqimet leta. Ushqimet leta, pra ndaj edhe do mundohemi... Kjo është arsye pse familjarët u sillin vaktet e nxehta të burgosurve të familjarë? Kjo ndoshta, po arsye tjetër është edhe përgatitja jo siç duhet e ushqimit. Kam përshtypje se javën e parë këtu keni qenë në shok kur i keni parë, kur keni vizitu. Në aspekt për Borgun, e shof se me sa emocione flisni në lidhe me këtë gjendje të mirëbushme. Para mendori kur ju jeni këtë, çfarë do të thënë të burgosurit të cilët bujnë këtu? Pa me kushte minimale ose jashtë jo njerëzore në qelit, pa buk, pa ushqime, mirë dhe pa... Po, pikrisht se jo çdo kush ka mundësi nga jashtë cilë ushqim. Edhe prandaj, kjo dhe aspekti shëndetësor janë prioritet për ne. Dhe çfarë do ndërmerrni në këtë drejtim, çfarë do të bëni? Në këtë drejtim. Sa pare nevojiten? Nevojitet shumat janë të mëdhaja, mirë po në këtë drejtim neve që kemi bo, si ne thonë, një plan, por mjetet e nevojshme, cilët brenda 10 ditve, besoj që do i kemi, me qëllim që të pasurohet menyja dhe të jetë ushqimi ma... E në këtë drejtim, ajo që vlen të theksohet, kemi angazhu edhe staff, edhe dy vet nga staffi, me qëllim që të ushqimi të jetë ma i freskët, kur dorëzohet, për shkak se kemi angazhu edhe një automjet, faktikisht kemi siguru, që nga një dy ushqimi të jetë në kohë të duhur, mos ftohet tek shumë herë. Jetë më i freskët. Tani në këto momente, nëse në qoftë se na ndjekin të burgosur, ju si drejtori i këtij institucioni, me këto përpjekje, çfarë do të premtoni se do të realizoni gjatë mandatit tuaj 4 vjeçar, nëse nuk gabes? Çfarë mund t'i numërojmë shkurtësisht që themi ne? Çfarë do t'i premtoni të burgosur? Kret këto mangësi që i përmendëm më herët, këto i premtoj. Do të thotë, ushqimi të jetë më i begat, të jetë më i pasur, menyja të jetë më e pasur dhe të servohet në kohë e para. Shërbimi mjekësor të jetë në 24/7. Kjo është shumë të e rëndësishme. Dhe pa tjetër, në këtë detim do kemi edhe së shpejti hapa konkret. Kushtet mërënda burgut të jenë ato kushtet të cilët mos themi si vendet skandinave, po të jenë kushte përjetes. Për shkak se kemi edhe njerës me burg të përjetëshëm, cilët i kemi aty mërënda. Lexova në profilin tuaj në Facebook se patët një takim, faktikisht e promovuat një metodat e reja për zbulimin e lëndëve narkotike brenda qelive, apo? Po, është ishte. Qëfar përfshin këto metodat? Qëfar janë këto? Për shkak se kjo është metoda e nuhaqjes e të qenit, nëse e keni fjallën para, për shkak se realisht kësi në shpesheri që e punë të piste, egzistojnë, nuk mund t'i mohojnë, dhe me qëllim të minimizimit, eventualisht komplet eliminimit të këtyre punve të pista, ne kemi angazhuar edhe një qenë, cilët sigurisht e keni pa në video, mënyrën dhe shumë mirë funksiononte, e gjitha kjo ndodhë përshkak se nuk kemi besim në skenerët të cilët janë funksional për momentin. Ato skenerat të drejton nga të punësuarit. Pikrisht, jo në duhet dalë edhe në diçka tjetër, në ndërlidhje me këtë, nga ambasada e Amerikës dhe nga drejtoria e sankcioneve në takimin e fundit që patëm, në kam premtu se diku brenda një mujë do në sjellin një skener të sofistikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për zbulimin e këtyre... A do të thot kjo matroqë, të themi? A do të thot kjo se në të kaluarën ka pasur rastet dhe cilët, për shembul, kanë futur lëndë narkotike? Jo në të kaluarën. Unë dishoj se edhe tash. Kemi të rajtë. Unë dishoj edhe tash. Edhe pse, ekipi sigurimit të burgut bëjnë maksimumin që këto sendet eliminohen. Pa dikush duhet jetë fajtor, kush është fajtor, pse nuk e zbulojnë, qëfar është problemi? Jo, nëse shohim në të shikimin si përfatësor, nuk ka, është gjithë shka në regu. Mirë po, unë dishoj se ka, dhe të kemi qartë, unë dishoj se egziston në një gjë e tillë, edhe pse nga vetë shefi i sigurimit burgut që janë marë hapa konkretë, në vendet, në pozitat, ku është dishuar, jeshtë marrë hapa konkret që të eliminohen të dukurit. Hajnë të kënaqën nga të punësuarit këto? Se si e kryin dhe tyre ne? Mundet edhe ma mirë, po unë e shofë se kam vullnet dhe ga dishmëri për të përmisu gjendjen
këtë në botë. Kur jemi tek punësuarit, më tregoni shumë sinqerisht, a ka korrupsion në mesin e tyre? Nuk mund të themi që nuk ka, që mirë art, mirë po, do të kemi edhe një fakt parasysh edhe një fakt tjetër se korrupsioni është djanshëm. Korrupsioni është djanshëm. Nuk mund të jetë njëra palë korruptuar. Dhe këtë, edhe këtu e shfrytëzoj këtë moment, bëj apel nga gjithë të burgosurit. Dhe jo rastësisht, po modesti e them se në profilin tim, në Facebook, ka të drejtë gjithkush të më shkruaj. Qoftë familjar, qoftë kushdo, me qëllim që këto duguri negative t'i eliminojmë, s'pak kësa e mund këto. Më tregoni se shumë shkurt se si mbroni të burgosurit nëse mundem kështu me parashtru pyetjen, edhe pse e kuptom se ka mungesa të theksume edhe për kontrolat të thjeshta, po si mbrojnë të burgosurit nga pandemia, nga përhapja e virusit korona, ose sa të infektuar? Kemi dhomat e izolimit dhe në bas të asaj ne mundohemi të A e dini numrin e të burgosurve të infektuar? 5, ja. Jo në përgjithësi, pre fillimit të pandemis. Nuk kam informacion, sa, këtë më falje. Sigurisht e dini se për gjendjen e përkeqësuar dhe trajtimin jo human të burgosurit, disa herë kjo institucion më herët ka marrë kritika edhe nga në raportin e Këshillit Evropian. Dhe kjo është pyetja e cila edhe më ndërrit ndoshta edhe më jeni përgjithse në që a janë marrë parasysh këto kritika nga Bashkimi Evropian, nga Këshillit Evropian, se këtu diçka nuk shkon si duhet edhe ka E qartë. Para se a shkon si duhet, a nuk shkon, unë për momentin njërësish përmenda ndihmën që kërkova nga ambasadat e huaja. Edhe pse besoj se nga drejtoria po e potencoj, e sankcioneve do të kem mirë kuptim, që edhe ato janë, edhe ato tash mos... Mirë kuptim mund të kenë, po duhet para... Jo, edhe mirë kuptim, po edhe ato bajnë barën, po atë sa unë, me qëllim që të përmirësimit kushteve. Me të ratë një marë, sigurisht e dini avokati popullet të publikoj raportin tematik kushtuar gjendjes aktualit të burgjeve, ku theks të veçant, burgun e Idrizovës, do t'i vendoset aspektit shëndetësor dhe mbrojtja shëndetit. Si me ndoni se si do t'kaloj, si do t'blersoni? Sigurisht, atë vlerësim që japim unë e ti këto, sigurisht se nuk dhe t'jetë vlerësimi mirë. Pa dishim se nuk mund t'jetë, logikisht nuk mund t'jetë vlerësimi mirë, dërisa ka ankesa, dërisa ka nuk mund t'ofrema që duhet, pa dishim se nuk mund t'jetë raportimi. Sa është numri i të amnistuarve 5 vitet e fundit ose 3 vitet e fundit dhe sa është numri atyrve që është ulur dënimi? A kemi informacione? Informacionet më të sakta nuk kemi. Nuk kam informacion më të sakta përshkak se me thënë të drejtën ndejem në fazën, kërkuj falje për këtë, ndejem në fazën e informacionit e nejmë në fazën e njohjes së këti institucioni, ajo që mërë më të për pengesa nëse vlenë të theksot janë intervenimet nga më të ndryshmet. Më tregoni, nuk do t'i përmendi me emra këto të burgosurit dhe politikanët edhe kështu të cilat kanë përfonduar këtu, në cilën pjesë janë, në pjesën e re, të pjesë e re, e cila ka vetëm një plasje të sejmi të murit, apo janë të pjese e vjetër? Ku janë ata? Qëfar bënë? Me qëfar mërën? Ata janë në të gjithë pjesët, janë të shpërndarë në të gjithë pjesët, po kjo më varet nga tretmani që e kanë. Dhe nga vitet, apo nga dënimi që ato e kanë. A është dikush i privilegjuar? I privilegjuar? Nuk ka. Në aspekt të kushteve, në aspekt të vizitave, në aspekt, nuk e di. Të gjëllim, vizitat, ato atësit i meritojnë dhe nuk thehet të regulorja e shpis, ne mundohemi gjithve të përplëcojmë. Pa dalim, të privilegjuar, unë nuk di, s'pa ku, nga nejme nuk ka asë një të privilegjuar. Unë, zëtër Regjepi, ka që pytje patër për këtë intervjist. Nëse me ndoni se diqka nuk ju kam pytur, e që duhet të trajtojt, urdhroni, thoni. Mendoj se paka shumë i përfshitëm të gjithë temat cilët e tangojnë këtë institucion, për momentin nuk kujtohet diçka që mund të flasim, edhe pse këtu ka shumë qka për të folur, mirë po shpresojmë që nuk dihet e emision i parë dhe i fundi që takojmë i bashkë. Shpresoj se për risi dhe për inovacijë, për ato që i keni premtuar, vina prapë. Pa tjetër, pa dishim dhe do jemi më krenar në intervjistën të tërë. Faleminderit që ishit pjesë në intervjistën e. Faleminderit juve, knaqësia ishte jonë. Të nderuar të rishikues, kjo ishte gjithçka që u përgatitja. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim, javën e ardhshme.